Përshëndetje të gjithëve. Vazhdoj me ciklin e ligjëratave nga lënda zgjedhore citologji submikroskopike nga katedra histologjisë me embriologji të Fakultetit të Mjekësisë Universiteti i Prishtinës. Këto ligjërata janë në formatin audiobook dhe bazohen në dispensën e përgatitur në vitin 2010 nga profesoreshat Drita Belegu dhe Ruke Beqiraj. Në vazhdim kapitulli i dytë, gjaku, palca kockore dhe indi limfoid, hemocitoblasti. Hemocitoblasti ose qeliza themelore, ose qeliza arm, ose stem cell, është qelizë e padiferencuar e palcës kockore, e aftë për të prodhuar edhe tipe tjera qelizore. Qeliza e tillë ka madhësi rreth 20 mikron, me bërtham të rrëmbullakët ose ovale. Bëshillësi bërthamor është i vrimosur me një numër poresh. Kromatina është e shpërndar relativisht njëjtë në nukleoplazmë, edhe pse disa turma të vogla gjenden në nukleoplazmë dhe vendosen afër shtresës së brendshme të membranës bërthamore. Janë prezente një ose më shumë nukleoluse të mëdha dhe përbëhen nga krijesat fijore dhe granulat. Citoplazma përmban një numër të madh të ribozomeve të lira. Ato lajmërohen të veçuara ose në grupe dhe quhen poliribozome. Po ashtu ka pak cisterna të sërgjatura të retikulumit endoplazmatik të cilat bartin ribozome. Mitokondrit e vogla janë të shpërndara në citoplazme dhe mund të grumbullohen në polin qelizor i cili është përball aparatit të Golgjit. Aparati i Golgjit është i vendosur afër bërthamës dhe përbëhet nga lamelat e vogla membranore dhe vezikulat e vogla. Granulat e mëdha, karakteristik e qelizave të pjekura, nuk gjenden në qelizat themelore am. Disa granulat të vogla të dendura të mbështjela me membranë, me natyrë të panjohur, ndonjëherë gjenden afër aparatit të golgjit. Zgavrat e elementeve të golgjit në përgjithsi janë me dendësi të vogël. Centriolat çift shëqërohen me aparatin e golgjit. Në këtë zonë, shumë mikrotubula gjenden, por nuk lajmërohen edhe në zonat tjera të citoplazmës. Struktura e hemocitoblastit është karakteristike për qelizat e padiferencuara, si që është limfociti, spermatociti, oociti, qelizat e embrioblastit, të cilat janë të pasura me ribozome të lira dhe me disa elemente membranore. Ekziston mendimi i përgjithshëm se elementet mieloide të palcës kockore diferencohen nga qeliza themelore bazë ose am e quajtur hemocitoblast, por nuk është e sigurt a është kjo qeliz am e njëjt me qelizën themelore bazë, glapa limfoblasti, nga cila burojnë elementet limfoide. Limfociti, veçanërisht limfociti i madh, përban shumë në hemocitoblast, por mundet me qenë përgjan shumë me hemocitoblastin, por mundet me qenë edhe identik me te. Progranulociti, ose promieluciti, është granulocit në stadin e hershëm i cili përmban granula azurofile. Granulat janë specifike, mund të lajmërohen në stadin e progranulocitit, por nga numri janë pak. Progranulociti mund të jetë me përmasa deri në 18 mikron. Ai përmban bërthamën pak të shtypur. Kromatina është e shpëndarë në nukleoplazmë, në shumë copëza të vogla dhe tregon densi të caktuar në anën e brendshme të mbështjellësit bërthamor. Edhe pse ende nuk është shprehur, nukleola nuk është mirë e theksuar si kurse në hemocitoblast. Ajo është e përbërë nga shiritat e gërshëtuar të vrazhdë, të cilët përbajnë granulat të dendura, në klapa nukleolenema, dhe e rrethojnë trupëzën granulare të imët të rrumbullakët. Në citoplazmë gjendet si shtesë një numër i madh ribozomesh të lira,
dhe shumica prej tyre formon grupe ribozomesh. Ndërmjet krijesave ose formacioneve tjera janë gjetë mitokondret. Një region ose zonë i madh i centrosferës gjendet vendoset afër bërthamës. Në qendër të kësaj zone gjendet një çift centriolash të rrethuara me elemente mirë të zhvilluara të aparatit të Golgjit. Mikrotubulat në këtë zonë janë të shumtë dhe konvergjojnë ka satelitët e centriolës. Duajt prej 4 deri 9 lamelash membranore të janë të orientuara rreth centriolave. Cisternat e brendshme ose proksimale janë më të gjera se sa cisternat e jashtme të sheshta. Vezikulat e vogla janë veçanërisht të shumta afër skajeve të lamelave membranore. Vezikulat e mëdha janë më së shpeshti përgjatë pjesës proksimale ose konkave të shtypur të aparatit të Golgjit. Këto vakuola kanë për masa 200-400 mikron dhe përbën një substancë të dendur 100-150 mikron. Kjo substancë është ndarë nga membrana e vakuoles me një zonë me densi të dobët e cila përmban krijesa në formë të fjollave ose rjetës. Substanca e dendur mund të gjendet brenda skajeve të zgjeruara të lamelave të brendshme të Golgjit. Vakuolat e mëdha deri 900 mikron përmbajnë disa qendra të dendura që janë të formuara me bashkimin e vakuolave të vogla. Këto vakuola të mëdha janë granula azurofile të papjekura. Granulat e pjekura janë me përmasa 800 mikron të përbëra nga krijesa të dendura uniforme dhe të rrethuara me membrana. Mielociti neutrofil. Mieluciti paraqet stadin e hershëm të granulociteve, ku granulat specifike në klapa neutrofile, eozinofile ose bazofile, grumbullohen në një numër të madh, ndërsa granulat azurofile janë relativisht më pak për nga numri. Qeliza është e vogël me përmasa 12-16 mikron dhe posedon përthamën e theluar dhe të qregullt. Kromatina dendësohet dhe gjendet në formë copëzash në nukleoplazma dhe vendosen afër mbështjellësit bërthamor. Nukleola është e padukshme ose nuk ekziston. Në citoplazmë janë prezente cisternat e retikulumit endoplazmatik granular, por nuk janë aq të shumta sikurse te promieluciti. Ribozomet e lira gjithashtu për nga numër janë të reduktuara. Mitokondre nuk ka aq shumë dhe janë më të vogla, po ashtu me pak kthina ose krista. Zona e Golgjit e mieluciti përfshin një zonë të vogël dhe përmban pak lamela në çdo tufë. Centriola dhe satelitet e tyre gjenden në zonën e centrosferës. Cisternat e brendshme duken të zbrasta dhe nuk krijojnë shumë granula azurofile. Cisternat e jashtme të aparatit të Golgjit përmbajnë krijesa granulare të imta, të cilat bëhen të dendura ka sipërfaqa konvekse ose distale. Skajet e disa lamelave janë të zgjeruara dhe përmbajnë krijesa të dendura. Vakuolat e vogla të cilat përmbajnë substanca të dendura vendosen përgjatë sipërfaqes distale të aparatit të Golgjit. Ato bashkohen në vakuola të mëdha, përmbajtja e të cilave kondenzohet që të formohen granulat e pjekura specifike. Granulat jo specifike azurofile dhe granulat specifike janë prezente në mielocite. Granulat azurofile janë të papjekura ose gati plotësisht të pjekura. Granulat specifike të papjekura janë më të shumta në zonën e aparatit të Golgjit, përmbajnë pjesërisht krijesa të dendura, ndonjëherë bërtham të dendur. Granulat specifike të pjekura kanë përmasa 300-500 mikron dhe janë të përbëra nga krijesat granulare të cilat nuk janë aq të dendura, sikurse janë granulat azurofile. Mieluciti ndahet dhe përderisa prodhimi i granulave specifike vazhdon, formimi i granulave azurofile ndërprehet duke rezultuar në gjenerata tjera pasuese me një proporcion më të lartë të granulave specifike. Kur ndarja ndërpritet dhe bërthama merr formë të patkohit, qeliza quhet metamielocit. Qelizat e pjekura formohen kur bërthama ndahet në lobe.
Leukocitet polimorfonukleare përmbajnë 50-60% e leukociteve të gjakut periferik normal. Qeliza ka diametër 7-9 mikron, ose 10-12 mikron në strisho, me pak zgjatime të cilat shtrihen nga sipërfaqja e saj. Bërthama përbëhet nga 3-5 lobe të lidhura me fije të ngushta të kromatinës. Kromatina është e densuar afër mbështjellësit bërthamor dhe zgjerohet duke formuar ose prodhuar halo perinukleare. Shumica e organeleve për nga numri zvoglohen. Citoplazma përmban relativisht pak mitokondrie, cisterna të retikulumit endoplazmatik të lëmuar, ribozome dhe mikrotubula. Granula të glikogenit ka shumë. Aparati i Golgjit nuk është i shprehur dhe përbëhet nga disa lamela dhe vezikula që vendosen afër bërthamës. Centriolet mund të mungojnë. Në për citoplazma janë të shpërndara shumë granula. Rreth 80-90% e granulave janë specifike, kurse 10-20% janë azurofile. Granulat specifike kanë diametrin rreth 300-800 mikron dhe janë të përbëra nga krijesat me densi mesatare. Shumica prej tyre janë të rrumbullakta dhe të pakta nëse gjenden kanë formë të shkopzuar ose gjufke. Granulat azurofile janë të dendura dhe kanë përmasa 600-800 mikron. Leukociti polimorfonuklear, fagocitoza. Leukocitet polimorfonukleare janë aktive në disa stade të ndryshme të inflamacionit. Kur indet janë të dëmtuara, lirohen substancat kimike të cilat ndikojnë në drejtimin e lëvizjes së leukociteve. Qelizat migrojnë në përmurin e kapilarëve në inde ku fagocitojnë bakterjet dhe grimca tjera. Me largimin e krijesave të huaja dhe antitrupave, ato luajnë rol të rëndësishëm të mekanizmet në mekanizmat mbrojtës të organizmit. Qeliza e treguar ka aftësi të gëlltitjes apo fagocitimit të stafilokokut. Zgjatimet citoplazmatike shtrihen për rreth bakteries dhe bashkohen duke formuar vakuolën fagocitare. Granulat e leukocitëve polimorfonukleare janë lizozome të cilat përmbajnë enzime hidrolitike si që janë fosfataza acidike, fosfataza alkaline, nukleotidaza, ribonukleaza, dezoksiribonukleaza, glukoronidaza, katepsina dhe mjedisi antibakterial, si që janë substancat lizozem dhe fagocitin. Membrana e cila mundëson granulat lizozomale bashkohet me membranën e vakuoles e cila përmbanë ose rrethon bakterien. Në këtë mënyrë, enzimet lirohen nga granulat lizozomale në vakuola dhe bëjnë tretjen e bakterieve. Me qenë se enzimet janë të kufizuara në vakuola, mund të supozojmë se qeliza nuk është e viktimizuar ose e shkatruar gjatë kohës së këtij procesi. Mirë po kur leukocitet i nënshtrohen ndikimit të streptolizinës, granula hapet direkt në citoplazma dhe shkakton lizën ose vdekjen e kësaj qelize. Qelizat të cilat aktivisht lëvizin lëshojnë pseudopodet. Këto zgjatime citoplazmatike të qelizës përbëjnë pak granula të glikogenit, por janë kryesisht pa organele. Mieloциti eozinofil. Mieloциti eozinofil, i cili buron nga progranulociti, është qelizë e madhe e rrumbullakët, e cila përmban granula azurofile dhe specifike në stade të ndryshme të zhvillimit. Bërthama e rrumbullakët përmban copozat të vogla të heterokromatinës që vendosen afër mbështjellësit dhe janë të shpërndara nëpër nukleoplazma. Zona e gjerë e Golgjit përbëhet nga lamelat, vezikulat dhe vakuolat dhe gjendet afër bërthamës. Krijesat si fjolla janë prezente në disa lamela. Vakuolat bashkohen ose shkrihen që të formohen granula specifike të papjekura, të cilat gradualisht dendësohen. Kristalet lajmërohen në disa granula specifike. Në këtë stad nuk janë të gjitha granulat elipsoide, si kurse në qelizat e pjekura, por disa granula janë të rrumbullakta. Granulat azurofile, jo specifike, relativisht janë të pakta për nga numri, por zakonisht janë të rrumbullakta
dhe përbëhen nga krijesa të dendura. Shumica e këtyre granulave janë të pjekura, por ato ndonjëherë janë jo plotësisht të dendura. Ato posedojnë një teht të dobët, të dendur, i cili mund të përmbaj vezikulën që e rrethon qendrën e dendësuar. Për dallim nga tipet tjera të mielociteve, mieluciti eozinofil përmban cisterna të strëngjatura të retikulumit endoplazmatik granular. Cisternat janë lehtësisht të zgjeruara dhe përmban një sasi të fjeshtësuar të krijesave në formë thneglore. Ribozomet e lira dhe mitokondrit e mëdha gjithashtu gjenden në citoplazmë. Leukociti eozinofil. Leukocitet eozinofile përmbajnë 2-5% të numrit të përgjithshëm të leukociteve në gjakun periferik normal. Ato po ashtu gjenden edhe në indin lidhor. Eozinofilet janë të rrumbullakta me përmasa deri 12 mikron dhe mund të kenë zgjatime të vogla si përfaqësore ose pseudopode. Bërthama zakonisht përbëhet prej dy lobeve të lidhura me fije të kromatinës. Kromatina është dendësisht e ngjeshur veçanërisht afër sipërfaqes së brendshme të mbështjellësit bërthamor. Citoplazma përmban disa cisterna të sërgjatura të retikulumit endoplazmatik granular, ribozome të lira dhe pak mitokondrie. Aparati i Golgjit nuk është aq i zhvilluar, vendoset afër bërthamës dhe është i përbërë nga lamelat membranore dhe vezikulat e vogla. Eozinofilet janë të karakterizuara me granulat të mbështjella me membranë. Granulat janë të rrumbullakta, ovale ose elipsoide. Ato përbëjnë matriksin me ndërsi mesatare dhe shpesh një brez ekuatorial si substancë kristaloide shumë të dendur. Granulat përmbajnë enzime hidrolitike, por dallohen prej atyre në leukocitet polimorfonuklear me përmbajtjen e tyre të lartë të peroksidazave, dhe me pak substanca antibakteriale të tipit lizozim dhe fagocitin. Përmbajtja kristalore e granulave mund të përmbaj peroksidaz. Kur qeliza fagociton substancat, përmbajtja e granulave lirohet kurse substanca e fagocituar do të shkatrohet. Eozinofilia është tipike për gjendit alergjike, si dhe infekcionet parazitare dhe reakcionet e tej ndjeshmërisë. Dihet se eozinofilet tërhiqen prej rrymës së gjakut në inde me pjesëmarrjen e kompleksit antigen-antikorp. Gjatë kohës së reaksionit antigen-antikorp lirohen edhe burime lirohen prej burimeve tjera bashkëdyzimet aktive farmakologjike duke përfshirë histaminën, 5-hidroksitriptaminën dhe bradikininën. Funksioni e eozinofileve konsiston në kufizimin e kontributit të këtyre substancave. Përveç kësaj, është vërejtur se ato fagocitojnë kompleksin antigen-antikorp. Mieluciti bazofil. Mieluciti bazofil është stadi tjetër pasues në diferencimin e bazofileve nga progranulocite. Kjo qelizë është më e vogël dhe më e rrallë se sa mielocitet tjera. Posedon bërtham të rrumbullakët, e cila zakonisht është pa bërthamës. Pak kromatina gjendet në formë copozash të imta, por në pjesën më të madhe janë të shpërndara. Cisternat e retikulumit endoplazmatik granular janë të shkurtra dhe të pakta, por ka shumë ribozome të lira. Mitokondret janë të përhapura në përcitoplazmë. Çifti i centriolave dhe aparati i Golgjit të theksuara përbëjnë zonën e centrosferës e cila vendoset afër bërthamës. Në disa vakuola të shoqëruara me aparatin e Golgjit janë gjetur pikëza të vogla shumë të dendura. Vakuolet e mëdha përmbajnë krijesa bublare ose thneglore me vatra të dendura ose shirita ngushtë të dendësuar të përbëra nga krijesat e dendura. Kraso mastociti. Këto krijesa paraqesin stadin e formimit të granulave specifike. Shumica e granulave në mielocitin bazofil janë të mëdha dhe përbëhen nga krijesa jo të tejdukshme. Leukociti bazofil. Leukocitet bazofile përmbajnë rreth 1% nga të gjitha leukocitet në gjakun periferik normal. Qeliza është e rrëmbullakët dhe ka përmasa rreth
prej 10 mikron. Citoplazma është e mbushur me granula të mëdha të rrëmbullakta, ende njëherë edhe ovale. Granulat kanë strukturën e brendshme e cila i bën që të dallohen nga lloji në lloj, ose është e varur në procedura të tjera, në procedura të ndryshme të fiksimit. Janë gjetur kriesa lamellare koncentrike kristaloide, granulat tjera janë njëtrajtësisht të dendura. Granulat bazofile metakromatike përmbajnë sasi të madhe të heparinës dhe histaminës. Bërthama përbëhet nga lobet e lidhura me shirita. Kromatina është densisht e ngjeshur afër membranës bërthamore, kurse bërthamëza nuk ekziston. Organet citoplazmatike janë të pakta. Ka disa mitokondrie të vogla, disa prerje të shkurtra të retikulumit endoplazmatik, një numër të vogël të ribozomeve të lira dhe disa granula të glikogjenit. Bazofilet janë strukturalisht dhe funksionalisht të ngjashme me mastocitet, të cilat gjithashtu përmbajnë heparin dhe histamin. Granulat e bazofileve lirohen si përgjigje në reakcionin antigen-antikorp. Meqense heparina është antikoagulant, këto qelizat gjatkohës së inflamacionit veprojnë në pengimin e koagulimit. Histamina shkakton zgjerimin e enve të vogla të gjakut dhe e rrit permeabilitetin e kapilarëve. Kjo sjell deri te rritja e diapedezës, ndërsa në anën tjetër deri te aktiviteti fagocitar i leukociteve tjera. Kështu, këto qeliza shërbejnë në modifikimin e përgjigjes inflamatore, edhe pse roli i vërtet fiziologjik në këtë proces nuk është i caktuar. Limfociti. Limfocitet përbëjnë 20-25% të leukociteve të gjakut periferik. Ato burojnë nga medulla, osea, ose palca kockore, por gjende në nyjet limfatike, timus, lien, tonzila dhe në folikula limfatik të lamina propria të sistemi digestiv, në lukth dhe zorë. Qelizat në cirkulacion janë të rrëmbullakte me diametër 8-12 mikron. Zgjatimet e holla citoplazmatike dalin dhe shtrihen nga sipërfaqja. Bërthama është plotësisht e rrëmbullakët, përveç me një thellim të vogël në njërën anë. Kromatina është fort e dendësuar, kurse ndonjëherë bërthamëza gjendet në mikrofotografitë elektronike, por ajo në strisho zakonisht nuk ekziston, ose nuk duket. Skaji, ose tehu, relativisht i holl i citoplazmës, rrethon bërthamën. Çifti i centrioleve dhe aparati i vogël i Golgjit gjendet afër thellimit bërthamor. Në citoplazmë vërehen mitokondriet e rrëmbullakta ose ovale, veçanërisht rreth zonës së Golgjit. Ka trupëza multivezikular dhe cisterna të izoluara të retikulumit endoplazmatik granular. Disa limfocite përmbajnë granula pak të dendura, rreth 0,2 mikron. Këto janë krijesa të ngjashme me lizozome dhe u përgjigjen granulave azurofile, të cilat vërehen edhe në strishët e thara të ngjyrosura sipas Romanowskit. Veti karakteristike e limfocitit është prezenca e numrit të madh të ribozomeve të lira në citoplazma. Shumica prej tyre janë të veçuara e jo në formë të poliribozomeve. Limfocitet e mëdha kanë sasi të madhe të citoplazmës. Limfocitet e mesëm gjithmonë janë gjetur në indin limfoid. Këto qeliza ndahen duke formuar limfocitet e vogla. Limfocitet kanë rol të rëndësishëm në përgjigjen imunologjike, duke shërbyer si burim i qelizave të cilat prodhojnë antitrupta. Gjatë kontaktit me antigjenin përgjegjës në nodus limfaticus, limfociti i vogël shndërrohet në limfocitin e madh, në gjendje për të ndarë i cili diferencohet në plazmaqelizë, kurse kjo e fundit prodhon antitrupa. Në reaksionet inflamatore lokale, limfocitet gjithashtu mund të shndrohen në monocite dhe makrofagë. Monociti. Monocitet kanë diametër 9 deri 12 mikron,
shumë më të mëdha janë në strishtët e thara dhe përmbajnë 3-8% të leukocitëve në gjakun periferik. Bërthama është në formë të patkojit me copozat të kromatinës së ngjeshur të cilat vendosen afër mbështjellësit të cilat janë të shpërndara nëpër nukleoplazma. Në monocitet që gjenden në qarkullimin e gjakut, zakonisht nuk ka bërthamza. Citoplazma është e bollshme. Afër thellimit bërthamor gjendet çifti i centriolave të rrethuara me cisterna mbuluese të Golgjit. Shumë vezikule të vogla i bashkangjiten aparatit të Golgjit të gjerë. Në citoplazmë gjenden vezikulat me madhësi të ndryshme. Monocitet përmbajnë një numër të madh të granulave të vogla të dendura të mbështjella me membranë. Mitokondret janë pa dyshim të shpërndara në citoplazmë dhe posedojnë krista të gjata, densisht të ngjeshura dhe matriks të dendur. Ka cisterna të shkurtra të retikulumit endoplazmatik granular dhe ribozome të lira të shpërndara. Do njëherë afer bërthamës duken filamente të ralla delikate. Gjatë kohës e infekcioneve inflamatore, monocitet lajmërohen në inde pas granulocitetve. Monocitet lëshojnë në rrymën e gjakut dhe hynë në inde, ku ndërmjet formave kalimtare, shëndrohen në qeliza fagocitare aktive të cilat gëlltisin bakterjet, grimcat e substancave dhe granulocitet e degeneruara. Nuk është shumë e mundur të dallohen këto qeliza që burojnë nga monocitet, nga qelizat fagocitare ose makrofagët që burojnë nga histiocitet fikse. Kështu monociti i gjakut paraqet burim të makrofagjeve indore. Eritroblasti bazofil. Eritropoeza është diferencimi i eritrociteve nga qeliza om e gjakut ose hemocitoblasti. Në këtë proces, qeliza kalon në për një vargë ndryshime që janë në raport me sintezën dhe akumulimin e hemoglobinës dhe në të njëjtën kohë humbjen e nukleoproteinave, organelave dhe bërthamës. Konsiderohet se shëndrimi hemocitoblastit në eritroblast është nën kontrollin e hormonit eritropoetina. Stadi më i hershëm në shëndrim quhet eritroblasti bazofil. Disa studiues dallojnë edhe stadin e proeritroblastit. Këto qeliza ndahen sikur se qeliza om ose themelore e gjakut dhe janë aktive në sintezën e ADN. Po ashtu ndodh edhe sinteza e ARN, por edhe sinteza e proteinave rritet me në këtë kohë. Eritroblasti bazofil është shumë më i vogël se hemocitoblasti dhe ka mafsi 15 mikron. Bërthama e cila gjendet në qendër është më e vogël, kurse grumbullimi i kromatinës tepër i theksuar. Nukleola nuk ekziston ose ekziston vetëm në fragmente. Ribozomet janë të shumta në citoplazmë, por gjenden shpesh në grupe nga 5 ose 6. Këto janë polizome të lidhura për sintezën e hemoglobinës. Ribonukleoproteinat e shumta janë përgjegjëse për bazofilin intensive të citoplazmës në preparatet e ngjyrosura sipas metodës Romanovski dhe Wright. Hemoglobina duket si krijesë granulare e emët ndërmjet ribozomeve. Në citoplazmë gjenden mitokondriet. Aparati i Golgjit është i zhdukur, përveç pak vezikulash afër bërthamës. Mbeten vetëm pak cisterna të retikulumit endoplazmatik. Mikrotubulat gjenden në citoplazmë dhe janë të shumtë në brezin e skajshëm të vendosur në distancë të vogël në sipërfaqen qelizore dhe e përsjellin konturën e tij. Ky brez i skajshëm i mikrotubulave mban dhe ruan formën qelizore. Disa zona të plazmës membranës përmbajnë shtresën me krijesa fijore delikate në sipërfaqen e jashtme. Këto krijesa gjenden në formë pllakash përgjatë sipërfaqes ose si vezikula pinocitoze. Grimcat e feritinës janë të përforcuara për këtë shtresë në formë fjollash dhe marrin pjesë në qelizë në vezikulat pinocitoze. Feritina nuk puthitet në për zonat tjera të sipërfaqes qelizore dhe tregon se shtresa fijore paraqet mekanizmin për marrjen selektive të feritinës. Feritina nuk shërben si burim i hekurit, i cili vepron në sintezën e hemoglobinës. Vezikulat janë të vogla me përmbajtje të shëndritshme që janë afër citoplazmës.
Eritroblasti polikromatofil. Eritroblasti polikromatofil është stad tjetër me radhë në diferencimin e eritrociteve prej qelizës anë. Pas këtij stadi nuk ka ndarje të qelizës. Sinteza e ARN-s zvogëlohet kurse sinteza e proteinave vazhdon të rritet. Kjo qelizë është e rrumbullakët dhe e vogël, 10 deri 12 mikron. Në bërthamën e vogël të rrumbullakët, kromatina tregon dendësimin e mëtejshëm. Bërthamza nuk ekziston. Ribozomet paraqiten në citoplazmë në grupe, por nuk janë aq të shumta siç ishin përpara. Në sipërfaqen e membranës bërthamore gjenden pak ribozome. Krijesat granulare të imta, për të cilat ceket se janë ato që përmbajnë hemoglobinën, janë të bollshme. Në rrafshin e mikroskopit me dritë, pamja e hemoglobinës ngjyrosës me të kuqe në sipërfaqen në citoplazmën bazofile jep ngjyrën e përhemtë në të gjelbërt. Nga kjo rrjedh emri polikromatofil. Krijesa të ngjashme gjenden në bërthamë dhe vazhdojnë në citoplazma, në përporet bërthamore. Ribozomet janë të ndarë nga masa hemoglobinike me një region të hollë me densi të ulët. Mitokondriet gjenden në citoplazmë, kurse aparati i Golgjit zhduket. Mbesin vetëm disa cisterna të retikulumit endoplazmatik granular. Brezi i skajshëm i mikrotubulave tregohet në prerjen tërthore. Tufat e ti përfshinë deri në 16 mikrotubula. Vezikulat pinocitoze edhe mëtej formohen në sipërfaqen e qelizës. Disa nga këto vezikula dhe vakuolat e mëdha përmbajnë feritin. Eritroblasti ortokromatin ose normoblasti. Eritroblasti ortokromatin ose normoblasti ka për masa 8 deri 9 mikron, por është më i vogël se stadet paraprake. Bërthama gjithashtu është më e vogël dhe parahudhjes mund të jetë e vendosur në pozitë ekscentrike në qelizë. Kromatina është shumë e ngjeshur dhe e dendur. Në këtë stad mbesin vetëm disa pore bërthamore. Organelet citoplazmatike edhe mëtej zvogëlohen për nga numri. Mbesin një numër i vogël mitokondrash, por cisternat granulare dhe mikrotubulat janë të ralla. Në citoplazm gjenden disa vezikula, disa nga të cilat përmbajnë grimca të feritinës. Invaginacionet pinocitoze edhe mëtej formohen në sipërfaqe, por shumë më rrallë se sa në stadet e mëparshme. Ribozomet citoplazmatike nuk janë aq të dentura dhe tregojnë tendencë të vogël për të bashkuar në grupe. Hemoglobina përfshin zonat të mëdha të citoplazmës. Mund të gjenden fusha të shëndetshme ndërmjet ribozomeve dhe masës hemoglobinike. Predominimi i hemoglobinës në raport me ARN në këtë stad tregohet me ngjyrën e portokallit në preparatet e ngjyrosura ortokromatike. Sinteza e proteineve vazhdon gjatë ndërprerjes së sintezës së ARN. Humbja e bërthamës fillon me migrimin e bërthamës në njërën anë të qelizës dhe grumbullimin e vezikulave me citoplazmë nën bërtham. Vezikulat zgjaten dhe bashkohen duke formuar kështu hapësira të mëdha. Këto hapësira bashkohen me plazma membranën duke e liruar nga qeliza me bërthamën me skajin e hollë të citoplazmës. Retikulociti. Retikulociti humb bërthamën dhe paraqitet në gjakun periferik. Ky përbën 1% të eritrocitëve në qarkullim. Retikulocitet tregojnë rënjen e mëtejshmet në përmbajtjen e poliribozomeve, edhe pse ende janë aktive në sintezën e proteinave. Mbesin mjaft ribonukleoproteina, ashtu që këto qeliza kur ngjyrosen sipas Romanovskit janë bazofile. Me ngjyrimin supravital me brilliant krezil blu ngjyrën, funderohen ose sedimentohen proteinat ribonukleinike në rjetë ose retikulum, duke ia dhënë emrin kështu këtyre qelizave. Në retikulocitin e papjekur ka pak ribozome dhe gjenden në grupe prej 2 deri në 6. Kur qeliza piqet ose maturohet, zvoglohet numri i përgjithshëm i ribozomeve, kurse poliribozomet shkatrohen në grupe të vogla ose në ribozome të veçuara. Me humbjen e ribozomeve, qeliza humb edhe aftësinë e saj të sintezës së proteinave. Citoplazma është e mbushur me hemoglobina.
edhe organele tjera zhduken, por mbesin disa mitokondri dhe vezikula. Eritrociti. Eritrociti paraqet stadin e fundit të qelizave ose ruazave të kuqe të gjakut. Qeliza e pjekur eritrociti është disk bikonkav dhe i rumbullakët dhe ka për masa 7 deri 8 mikron. Membrana mbulon substancën e dendur e cila përbën qelizën. Kjo substancë përbëhet në rend të parë nga hemoglobina, pigmenti të respiracionit. Densia e saj varet nga përmbajtja e hekurit. Në qelizën e pjekur janë të zhdukura të gjitha buxhurmët e organeleve. Ndonjëherë në eritrocitet e reja mbesin disa ribozome, por retikulumi endoplazmatik, mitokondret, mikrotubulat dhe vezikulat nuk ekzistojnë. Këto qeliza kanë humbur rregullimin për sintezën dhe nuk janë të afta për rritjen dhe reproduktimin. Eritrocitet jetojnë në frymën e gjakut rreth 100 jetojnë në rrymën e gjakut rreth 120 ditë. E pastaj këto fagocitohen nga makrofagjet ose dhe qelizat retikulare të sistemit retikuloendotelial në shpretkë, mëlçi dhe në palcën kockore. Hemoglobina përbën 95% të peshës së thatë të eritrociteve dhe është e rëndësishme kryesisht për mbajtjen e oksigjenit. Edhe pse eritrociti nuk është inert, ai i kryen disa funksione të cilat kërkojnë harxhimin e energjisë, ai ruan formën e tij bikonkave, mban ekuilibrin e elektrolitëve me transportin e kaliumit nëpër membranën brenda në qelizë dhe hudhjen e natriumit, po ashtu mban hemoglobinën në gjendje të reduktuar të saj. Energjia në formë të ATP furnizohet kryesisht në shfrytëzimin e glukozës me rrugën glikolitike të Emden-Meyerhofit dhe me një dimension të pakët me rrugën e pentozofosfatit oksidativ. Me këto mënyra dhe metoda, po ashtu furnizohet DPNH dhe TPNH, respektivisht kofaktorët esencial për reduktimin e methemoglobinës në hemoglobinë me ndihmën e reduktazës methemoglobinike. Megakariocitet janë qeliza gjigande deri në 40 mikron, të cilat gjinden në medulla osea. Ato janë burimi plakzave të gjakut ose trombociteve në qarkullimin e gjakut. Megakariocitet burojnë nga hemocitoblasti, kurse gjatë kohës së diferencimit bërthama ndahet disa herë, kurse citoplazma nuk ndahet. Pas çdo ndarje tjetër, bërthamat bija bashkohen, duke formuar bërthamën shumë lopshe, komplete, pjesa e poshtë me majtas në figurë. Kromatina është e ngjeshur afër mbështjellësit bërthamore, kurse nukleolat janë të shumta. Ndërmjet pikave të bërthamës duken çifti i centriolave. Në për citoplazmë ka komplekse të vogla të golgjit, duke në granula të vogla të mbështjellura me membranë, të shoqëruara me kompleksin e golgjit dhe gjerësisht ose difuz të shpërndara në për citoplazmë. Retikulumi endoplazmatik është i rrallë, por janë të zakonshme ribozomet e lira. Të shumë të janë mitokondriot e vogla. Në periferi të qelizës gjendet sistemi i gjerë i membranave çift, ndërmjet të cilave gjenden hapsira të ngushta. Këto kanale burojnë nga stërgjatja dhe bashkimi i vezikulave që nuk janë bashkuar më parë. Membranat çift janë membrana ose kanale të cilat shënojnë kufinjet e plakzave të gjakut, duke vazhduar në sipërfaqen qelizore, duke e ndarë në fragmentet citoplazmeve të qelizës. Në këtë mënyrë, plakzat e gjakut ose trombocitet, gjithsesi qelizat e koagulimit, hudhen në qarkullimin e gjakut. Trombociti, ose plakza e gjakut, ose qeliza koaguluese. Fragmentet e citoplazmës së megakariocitit hudhen në qarkullim si plakza të gjakut. Trombocitet janë të rumbullakte, bikonkave të vogla me përmasa rreth 3 mikron, të cilat nuk kanë bërtham. Përmbajtja citoplazmatike e plakzave është e ngjashme me atë në megakariocite prej të cilave burojnë. Janë gjetur granula të dendura të mbështjella me membranë, mitokondrit të vogla dhe cisterna të shkurtra
të retikulumit endoplazmatik. Ka edhe vakuola tjera, disa me përmbajtje transparente ose substanca të dendura të rrethuara me zonë të shëndritshme. Duken vezikula të vogla dhe granula të glikogenit, por ka shumë pak ribozome. Nën plazma membranë dhe paralel me te, gjenden tufa të skajshme të mikrotubuleve. Nga këto mikrotubula mund të varet ekzistimi i formës diskoide të plagzave të gjakut. Plagzat e gjakut ose qelizat koaguluese kanë disa role në formimin e koagulumit. Si përfaqa e tyre ngjitet, duke i falenderuar shtresës së fibrinogenit dhe kështu ndërmjet tyre, por edhe në endotelin në vendin e lëndimit. Në këtë mënyrë, ato mbyllin defektin në murin e enës së gjakut. Tromboplastina, e cila aktivizon protrombinën, po ashtu merr pjesë në plazma membranë. Granulat përmbajnë enzime hidrolitike, si që është fosfataza alkaline, glukoronidaza, dhe mund të jenë edhe lizozome. Plakzat e gjakut gjithashtu lirojnë serotoninën dhe histaminën. Timociti. Timocitet janë elemente qelizore më të shumta në timos, veçanërisht në korteks, ndërmjet tyre janë të ngjeshura densisht. Pra ekziston dallimi i vogël struktural ndërmjet timociteve dhe limfociteve, të organeve tjera limfoide ose në qarkullimin e gjakut. Këto qeliza kanë bërthëm të madhe të rrëmbullakët dhe një skaj të hollë të citoplazmës për rreth. Kromatina është e ngjeshur në copëzat të mëdha, të cilat veçanërisht vendosen afër faqes së brendshme të mbështjellësit bërthamor. Në disa qeliza duket bërthamëza ose nukleola. Bërthama posedon një thellim në një rimpal, kurse përballë tij gjendet aparati i Golgjit dhe një çift centriolash. Po ashtu zakonisht gjenden edhe një numër i vogël lizozomesh. Ka vetëm pak cisterna të retikulumit endoplazmatik granular, por ribozomet e lira janë për nga numrit të shumta. Ribozomet e lira përfshin shumicën e citoplazmës në disponim dhe tentojnë të paraqiten në grupe ose rozeta. Timusi ka rolin kryesor në zhvillimin normal të mekanizmit të mbrojtjes imunologjike. Në shtazët e reja, timocitet formohen me një numër më të madhë, pastaj migrojnë në nyjet limfatike, lijen dhe organet tjera limfoide dhe i popullzojnë ato me limfocite. Kur njëher arrin këto qeliza, organet limfoide janë kompetente në prodhimin e antitrupave për antigenet specifike. Timusi, qeliza epiteliale retikulare. Timusi në rend të parë përbëhet prej timociteve ose limfociteve dhe qelizave epiteliale retikulare. Qelizat epiteliale retikulare kanë origjinë endodermale dhe mund të diferencohen nga qelizat retikulare fagocitare të sistemit retikulo-endotelial. Mund të dallohen dy tipe kryesore të qelizave epiteliale, por ato mund të jenë variacionet të njërit nga tipet e veçanta qelizore, me qenë se janë vrejtur edhe format kaluese. Një tip i qelizave epiteliale janë gjetur në medullë dhe në gjak, me formë shumë të shregullt me zgjatime citoplazmatike të stërgjatura. Këto qeliza futen ndërmjet limfociteve dhe formojnë rrjetën mbështetëse të gjendrës. Këto qeliza janë citologjikisht relativisht jo të specializuara, kurse struktura citoplazmatike janë rrallë të shpërndara. Bërthama vendoset në qendër, përmban kromatinën e shpërndarë dhe nukleolusin. Ka mitokondrie, pak cisterna të shkurtra të retikulumit endoplazmatik granular dhe grupe të ribozomeve. Disa qeliza përmbajnë granula shumë të dendura, të cilat mund të paraqesin substanca sekretore, lizozome ose granula keratohialine.
Në citoplazmë duken tufat e tonofilamenteve ku disa përfundojnë në desmozome, të cilat gjenden ndërmjet qelizave epiteliale fqinje. Timusi, qeliza epiteliale retikulare në medul. Tipi tjetër i qelizave epiteliale të timusit gjenden në medulën e timusit, ku raporti i qelizave epiteliale me limfocitet është më i madh se sa në korteks të timusit. Qelizat janë të shpërndara në medulë në grupe ose shiri të za, kurse për nga forma janë të çrregullta ose të rrëmbullakta. Dallimi kryesor me tipe tjera të qelizave epiteliale retikulare qëndron në atë se këto qeliza posedojnë një numër të madh të krijesash citoplazmatike që munden me qenë indikative për aktivitetin sekretor. Së pari është ekzistimi i granulave të dendura, prej të cilave më të voglat lajmërohen në afërsi të aparatit të Golgjit, kurse ato më të mëdha shpërndahen në për pjesën tjetër të citoplazmës. Afër tyre gjenden vezikulat e vogla me përmbajtje të rrallë, zakonisht afër aparatit të Golgjit. Vërehet se vezikulat bashkohen dhe shkrihen në mes tyre duke formuar vakuola. Vakuolet munden me qenë të rrëmbullakta dhe përmbajnë sasi variabile të substancave në formë thneglore ose substancave amorfe. Vakuolat tjera posedojnë përmbajtje me dendësi më të dobët dhe mikrobile të cilat sërgjaten në hapsirat e tyre. Disa nga këto vakuola me zgjatime rreshtore mund të bashkohen dhe formojnë një kavitet cistik të bashkuar. Bërthama e çdo qelize është më e madhe dhe vendoset në mes dhe përmban bërthamzën. Në citoplazmë gjenden cisterna të shkurtra të retikulumit endoplazmatik granular, ribozome dhe mitokondrie. Të shpeshta janë filamente të cilat janë të organizuara në tufat të tonofibrileve që përforcohen për desmozome dhe i bashkojnë ose i lidhin qelizat fqinje. Timusi përmban një substancë e cila sjell shpejt deri te proliferimi i limfociteve në organet tjera limfoide. Prodhimi i këtyre substancave është në lidhje me qelizat epiteliale të medullës së timusit në pikpamje të aktivitetit sekretor të tyre. Megjithatë, nuk është e njohur se cilat prej krijesave citoplazmatike, vezikulat, granulat apo vakuolat mund të përmbajnë këtë faktor hormonal të presupozuar. Timusi, qeliza epiteliale e trupëzave të hasallit. Trupëzat e hasallit janë formacione të rrumbullakta të përbëra nga qelizat e renditura në formë koncentrike dhe janë të vendosura në medullën e timusit. Natyra këtyre trupëzave ishte e pazgjidhur, por mikroskopi elektronik ka treguar se ato janë të përbëra nga stadet e keratinizimit të epitelit shumë shtesor të shesht. Nga ana e jashtme e trupëzave janë gjetur qelizat relativisht jo të diferencuara të ngjashme me qelizat epiteliale retikulare të timusit dhe sigurisht homologe me qelizat bazale të epidermës. Mbi këto qeliza dhe ka qendra e trupëzave gjenden stadet e ngjashme me qelizat e stratum spinosum dhe stratum germinativum dhe përfundimisht me qelizat e sheshta të keratinizuara të stratum corneum. Këtu është treguar shembulli i stadit kalimtar që mund të krahasohet me qelizën granulare të epidermës. Elementet më të shprehura në citoplazmë janë granulat me densi elektronike keratohialine dhe tonofilamentet të grumbulluara në tufa ose fije. Granulat keratohialine janë zakonisht në kontakt me tonofilamentet ose tonofibrilet. Tonofibrilet gjithashtu përforcohen me një numër desmozomesh të cilat janë të lidhura ose të ngjitura me sipërfaqen qelizore. Leukociti globular. Leukociti globular është gjetur ndërmjet qelizave epiteliale në mukozat e traktit digestiv, respirator dhe ati urinar. Kjo qeliz karakterizohet me inkluzionet ose formacione labile, acidofile të asaj dhe globulare. Qeliza është e rrumbullakët dhe e vrajshët me zgjatime sipërfaqësore dhe filopode. Bërthama është e vendosur ekscentrik
përmban nukleolusin dhe copsat e kromatinës së ngjeshur. Globulat ose granulat janë të mëdha me diametër 0.5 dhe 1.5 mikron dhe janë të rrethuara me membranë. Përmbajtja këtyre granulave është variabile. Shumica janë të përbëra nga substancat e dendura granulare të imta. Një pjesë janë shumë të larmishme në dukje. Disa tregojnë korteks granular të vrazhdë përreth qendrës homogjene. Granulat tjera përmbajnë inkluzione, formacione labile, kristaloide ose trupza fijor. Trupzat fijor janë gjithashtu të vritura lirisht, pra të lira, në hialoplazma. Aparati i Golgjit, duke e përfshirë dhe qiftin e centriolave, vendoset afër bërthamës. Ka pak cisterna të retikulumit endoplazmatik granular, ribozome dhe mitokondrit të shpërndara në për citoplazma. Nuk është e qartë as origjina dhe as funksioni leukociteve globular. Supozohet se ato formohen me transformimin e qelizave tjera, si që janë limfocitet, plazmocitet dhe mastocitet. Konsiderohet se ekziston korelacionin ndërmjet numrit të leukociteve dhe prezencës së parazitëve në disa mjedise inflamatore ose rrethana inflamatore. Për këtë arsye, këto qeliza mund të marrin pjesë ose të kyçen në mekanizmin e mbrojtjes imune. Me që na mungoj plazmociti, atëherë në slajdin e fundit po e lexojmë edhe plazmocitin. Pra plazmociti, plazmocitet gjenden në indin limfoid, por në numër më të vogël ose radhë në indin lidhor. Ato kanë formë ovale me bërtham të rrumbullakët dhe ekscentrike. Kromatina është densisht e ngjeshur me masa të mëdha që vendosen afër mbështjellësit dhe ka formë rrezore ose ka formë të rrotës së qerrës kur e shiqojmë me mikroskop optik. Masa tjetër e madhe e kromatinës densisht e ngjeshur mund të gjendet në qendër të bërthamës. Centrozoma e madhe vendoset afër bërthamës. Qifti i centriolave gjendet në qendër të kësaj zone, kurse elementet e aparatit të Golgjit janë në periferi. Aparati i Golgjit është i madh dhe përbën nga membranat e shtypura, lamelat dhe shumë vezikula të vogla. Në sipërfaqen e brendshme të aparatit të Golgjit gjenden disa granula të vogla të ndërtuara nga substancat mesatarisht të dendura. Citoplazma është e mbushur me sisteme të përhapura difuz të retikulumit endoplazmatik granular. Cisternat janë të gjata, pak të zgjeruara dhe përmbajnë substancë amorfe me densi mesatare. Ribozomet, mitokondrit, ndonjëherë edhe trupsat multivezikular ose lizozomet gjenden ndërmjet cisternave. Plazma qelizat mendohen si vend kryesor për krijimin e antitrupave. Retikulumi endoplazmatik granular i shpërndar është manifestim karakteristik në qelizat të cilat sekretojnë proteina. Përpara me teknikën imunohistokimike është të caktuar pozita e antitrupthave në cisternat e retikulumit endoplazmatik. Autoradiografia ka treguar se pjesa polipeptidike e molekulës së imunoglobulinave sintetizohet në retikulumin endoplazmatik dhe bartet ka aparati i Golgjit. Në aparatin e Golgjit, galaktoza vendoset në pjesën e hidrateve të karbonit të kësaj molekule, ndërsa vendosja i glukozamineve ndodh edhe në retikulumin endoplazmatik dhe në aparatin e Golgjit. Por dallim nga shumë qeliza të cilat sintetizojnë proteina për sekretim, si që janë qelizat egzokrine të pankreasit, plazma qeliza nuk i grumbullon produktet e saj në sistemin e shpërndarjes të granulave.